Ministri i Brendshëm i bën thirrje opozitës të heqë dorë nga veprimet radikale. Nga Hasi, Sander Leshaj tha se bllokimi i rrugëve nuk ka asnjë lidhje me politikën. Është e drejta kujdo për të protestuar. Por të qenit kritik, të qenit opozitar, nuk ka të bëj fare, po fare me bllokimin e rrugëve. Bllokimi i rrugëve është vërtet ju u shpëtoi, ishte lapsus që i tha degradim, po është vërtet degradim politik, degradim në të gjitha aspektet. Nuk është bllokimi i rrugëve zgjidhje për çështjet politike. Ka mënyra të tjera, po jo bllokimi. Nuk mund ta mbysë qeverinë duke bllokuar rrugët. Qeveria ka një mënyrë për ta mbytur në thojse qeverinë duke fituar zgjedhjet. Ministri i Brendshëm mund dalë edhe tek operacioni për shkatrimin e grupit kriminal që realizoi grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit. Leshaj e quajti një sukses dokumentimin e veprimtarisë kriminale të anëtarëve të bandës. Kjo çështje është në hetim ende, megjithse ka ecur shumë. Unë nuk kam mundësi të ekspozoj detaje që kanë të bëjnë me dosjen e hetimit, por mund t'ju them kaq që grupi i pothuajse i shkatruar tashmë është një grup i cili ka një arkiv shumë negativ të pasur aktiviteti kriminal, jo vetëm në Shqipëri, por në Shqipëri, në Greqi, në Kosovë. Po sigurisht që derisa nuk është shkatruar plotësisht, pra derisa anëtarët e tij nuk janë kapur të gjithë, pritet të ketë edhe arrestimet për kaq. Ministri i Brendshëm u takua me drejtuesit e komisariatit të Hasit për forcimin e masave të sigurisë.